Gazeta e njohur gjermane Fast fikson se nga lidhjet biznesore me dhëndrin Donald Trumpit mund të përfitojnë kryetari i Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Marrëveshjet e Washingtonit të nënshkruara nga Vučić dhe Abdullah Hoti, Fazi quan dokumente pa substancë. Në një analizë mbi efektet që mund të ketë në Ballkan fitore Donald Trumpit në zgjedhjet presidenciale, gazeta gjermane shkruan se disa politikanë në Ballkan janë gëzuar, por askush nuk e ka treguar kaq për këtë gëzim sa Milorad Dodik, i cili është president i Republikës Serbe të Bosnjës. Politikani më i fuqishëm i popullsisë serbe të Bosnjë-Hercegovinës organizoi madje një festë për nder të ish-presidentit dhe presidentit të ardhshëm amerikan, duke e tallur ambasadën amerikane në Sarajevo, e cila sipas tij nuk dëshironte të organizonte një festë. Dodik tha se ai mori vetëpërsi për këtë detyrë. Gëzimi i Dodikut nënvizoi fast është disi befasues, sepse ai është në sanksione amerikane. Megjithatë, nacionalistët serb si Dodiku shpresojnë në një mjedis me ministrin e sundimtar të ardhshëm në Washington. Gazeta gjermane rikujton se Dodik kishte thënë që në vitin 2023 në një intervistë televizive se një Amerikë e udhëhequr nga Trumpi do të krijonte një situatë më të mirë gjeopolitike për Republikën Serbe. Ai shprehu keqardhi që nuk kishte shpallur shkëputjen e Republikës Serbe nga Bosnja gjatë mandatit të parë të Trumpit, por nëse Trump fiton përsëri, nuk mendoj se do të hezitoja, thoi Dodik.